A e ka nga Brukseli, ai ta çes ka përmendën në A ke, a e ke lyp në joli të t'japin në lek, të pish në kafe. Ma më të punti, ma mirë ja lyp të rroj shu se sa si ju që Jo, me jo, jo, privat. Unë e di, unë e di që ke punu ti dhe me disje dhe faturime ke qenë shumë privat, o vllai, a kupton, kam respekt për ty ta marrim gojë sa herë dush, vetëm mos ta marr vesh publikisht kush. O vlla, un kam i foton tate që je tu e marrë ngoja, do ta nxjerr. Mirë, ja qifsha motrën Rencit. Renc, a do ta nxjerr tash? Edhe njerëzit thonë se është gruaja jote ajo, ajo, ajo s'është kanë, po nuk nxjerr fall. Po bëj ça dush, ti nxjerr ça dush. Si ta ky. Po se s'nxjerr fall ti të kongë çekiça kokës. Po s'ka gjë, çekiçat janë gjithë, do t'jash edhe ti. Çekiça kokës. Ti mund tash kallasha, jo çekiça. Edhe pse shkon nëpër rajone të të bëtë rëndësime. Ti mund tash, e, ty ta, ty ta ka fut shumë kokar. Në atë që keni dash me mbo po ai ju ka, ai ju ka qitë gjithëve juve. Ja ka fut karin, me radhë. O gjakqirë, anxhon. Unë që do se të bërë pak më janë shkojnë e Transkiti, që vdes për transa. A ke ta vete? Nga Brukseli. Jemi i meme, jemi i meme, kap qurret e tuja i fut në goje. Po, ke pa meme. Ma mirë ha qurret e mia sa si puna jote bogujore. Po vari karin, po hëngër qurret e tuja që tu një. Ti me rëfshi me të fru, me të fru, thot mi herë të Bakajt, bakajt, atë ulën vetëm me shpulla bakajt, tuj drejtën. Ja qifsha rop Renzi, qofse su... Ja qifsha rop, e kam me video, bu. S'ka bejsbolli, ja qifsha mo. Ja qifsha rop Renzi. Se ta qi motën, ta qi fëmin e vogël, ta qi edhe djalin e vogël. Ti qi rop, ta vras familjen, hale në Bruksel, po s'ta kam qi motën, kalo në Bruksel. Kalo po s'ta kam qi rop. Po s'ta kam qi atë djalin e vogël, po s'ta kam marrë shumë t'ja përdredh kokën. Hala në kaloni nga Brukseli, kaloni në xhiro thuni kalova kënej, ta qifsha motrën. Ti qifsha, pçati vaj ka shaj si ja qiva motrën. Shaj mos më mos më dhropsha si ja qi, ja qi djalin, ja vras. Ja marr kokën djalit ti ja përdredh shumë. Nuk shaj, nuk shaj. Ha? Nuk shaj. Pidh ropshit, ja qi atë motrën, e rëpqi, më shkon në rajon, o të më rrapim, më digjeneroj, në plak më shkelin me kom, rëp të më dhe të kajë një arruj gjithë jetën, asë i gjo si bajmë dërënësim, nuk bajmë plako. Pra ne kushto me më rrap, mu më rritjes, unë dërënësim si ju baj. A kupton, a, a, a ju bi, a ju rruj kajnë, pak rëndësi ka. A më bjeni mu, a shif një u bëj dërënësim apo jo, unë s'jam pidh motrën e me shku me bë dërënësime, policia, policia. A kupton, nuk shkojnë në polici unë, pa ne. Motrë qimit, vjet vjet kaloj herë nga Brukseli, këto që bëjnë si pidha motra kështu, kaloj një herë. Nuk jam ushtri unë, jo tek pulli dal, ja u qi motra në pjell. Vetëm të vinë kalojnë. Apo se jam mërzi, du ma djeg këtë Brukselin, kam qef ma djeg. Po kam shpërmend ata edhe më të këtë shumë me fëmijë çdo çka. A? Jam ka folur me publikun. Po s'ja kish përmend çat gjë se ky shoj. Po jo mos ka lidhje, pa jashtë rëpsi, mërë, jashtë gjakqi, ato kanë shku nëpër rajone të fole për mua, pa pas lidhje. Fari, porosit, porosit me porosit për gjakkarin, gjakqimin, po më dek familja vetëm t'ja tun kambi, rrëp, po ti e di mërë burr, ti e di no kar, ti e di si kena shok, se kanë rre, a kupton, kanë rre Klajt Bëllqimin, e di shumë mirë, se për shok të aty nëse kanë rraf Klajdin, ja kam qi rrop të arabëve, kam qenë rajon një orë e gjys, ti rrem shpulla më grusha, më ha kari mu për gjakqimin. Se ka frikë nga hija vet. I pëlqen a kupton e jeta azilit. A bro, po këto kujtojnë kështu këto i du me, me vepra, i du me video, të shifë ti po rravi njerëz thonë. A të kuptu vllajn? Po i ka bërë, ku, ku kanë lidhje të me mu më shumë? Këto po, me dënëcu janë të parë në në motor, për vepra, me për dënëcim i ketë parë. Gjo tjetër të thajnë kokën e karit. Pa ne nga jona kem një ti që s'më është me dora, se këto normal pse të mund ta bojnë. E di që shkojnë punë, shkojnë direkt te policia. Vllave të bukur kanë do rëpsimat. S'kan bëj ditë rajon vari karista, na bëjnë gati sikur vrasin presin. Japin deklarata kot. Ta zemër në shpirt, dashuria ime. Edhe 8 ditë kanë ngel, 9 ditë është zemër, mezi të pres. A të do zysha? Jo më qa zysh ka, im tha mu, kishte vaj video do vi qiem tresi, pa ta thonën, kur parë se mi thash, që ose ta me çfarë, thash, do vish me qi shoq, se ka i shoq i pjellë mirë, me origjinë shkodrane, do qi dyshe, thash, po deshe. Edhe tani ka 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 thonë do vi qi treshe, do, ka kupton, e më shku që mu në privat pre pre qimja, me TikTok, ku di gjo, ma ek blog, më bë blog, du me ardhë atje kam ardhë me përtit me të madhe ke hyrja, ha me shmen me unë, E ka qifsha, mo në qa shpik që as bën. Ik më me gjithë të pjellë, mo se mos i dërgoj historitë e saj, se unë s'du mi hap thesin, se pastaj dal keq të them që po, i bje se kam ta prem besë, po unë që as di, jo pish për ata. Po, nuk po, se e shqim ata, nuk po me. A? Nuk të shko me put, për që nuk po Qa? Nuk të shkon me fol gjëna private, okay. Po pro, po mos rri tu fol budalliqe pa lidhje, jo ishe mi, ka qenë mi zezak, e ka fut mren, jo i kolumbiane muhabete varikariste është. Që janë ta, ku kam lidhje, që kolumbiane ka i thot. Varikarsja.